Normalisht që Kina është një ka tjetër potencial në raport me Rusinë, është fuqi bërthamore njësoj si Rusia, por që ka potencial tjetër ekonomik, ka është një fuqi në ekspansion. Domethënë është një fuqi që po zhvillohet shumë, kështu që ajo që thatë ku që është projektuar në të ardhmen si është Kina është projektuar si një kërcënuese sigurisë në zonën euroatlantike. Çka do thotë që në raport me Kinën do merren të gjitha macat që merren për një kundërshtar. Pra, por duke lënë gjithmonë hapur dhe kanalet e komunikimit, duke i ofruar Republikës Popullore të Kinës mundësinë që ata të heqin dorë nga mbështetja e Rusisë, të zbatojnë normat ndërkombëtare dhe të ndikojnë në paqen botërore. Është interesante në këtë summit të NATO-s që del edhe nga konkluzionet, janë përcaktuar në mënyrë të veçantë 2 deri në 3 zona, po më thënë më të sigurt përmenden 2, po në fakt janë 3 zona me interes strategjik. Një nga këto është Ballkani Perëndimor, që trajtohet në mënyrë të veçantë, edhe aty trajtohemi edhe ne shqiptarët, pra Republika e Kosovës, i jepet theksohet mbështetja e KFOR-it, shtimi i numrit të ushtarëve nga 3300 në ka shkuar në 4700 ushtar, mbështetja aty, por edhe rreziku që përbën ndikimi edhe lufta hibride edhe për Kosovën. Pra aty është afirmuar që Europa, Ballkani Perëndimor është një zonë e interesi strategjik, sepse mendoj dikur që shikoj nuk ka shumë interes shtetë bashkuar në Ballkan, por ata kanë theksuar shumë qartë këtë. Pra nuk është interes strategjik i një shteti, por është interes strategjik i një aleancë të tërë. Pra, të tjera. Një tjetër zonë tjetër që është shumë e interes është zona rajoni Detit Zi. Këtu duket kjo lidhet direkt edhe me konfliktin në Ukrainë dhe me mundësinë që Rusia ta përhapi konfliktin edhe nëpër rajonet, nëpër shtete tjera që lagën nga Deti i Zi. Dy nga këto shtete janë anëtarë të NATO-s, tre fare, bile duke përfshirë edhe Turqinë, pra Turqia, Bullgaria, Rumania, edhe janë shtete të cilat nga ana tjetër Rusia ka patur synim që ashtu siç e bëri liçen rus Detin Azov, sepse në farë mënyrë duke marrë Krimen, duke marrë portet e tje, e ka këthyrë në një liqenë rusë, të mos ketë mundësi, do më të garantohon liria lundrimit si pas traktateve ndërkomtare në... Dhe zona tret, që unë e qy zonë, po ata nuk e përmenin si zonë, është zona e Indo-Pashtorit. Dhe aty përmenin që stabilitetin kërcenimit në këtë zonë dikon në sigurin e zonës euroatlantike, dhe për këtë arsua të ishin ftuar, nuk po themin, ishin ftuar, gati si pjesëmarrës të lider Australia, Zelanda Re, Australia, Korea Jugut, dhe më thënë që dhe se cili nga këto shtete ka traktatet e veçanta mbrojtje, qoftë me shtetet bashkuarit Amerikës, pra, por në këtë rast, këtu bëtë fjalë për një zgjerim të ndikimit dhe të mbështetjes e NATO-s edhe për këto, dhe këtu e ndjen vetën, këtu ajo lidhet edhe me atë që thatë ju, që është projektuar Kina si fuqi që kërcënon në tarën, por edhe këtu ka një fillim për shtirin e kordonit sanitar për një rrëthim paqësor të Kinës në aspektin e kërcënimit. Po, se sigurisht një pik tjetër ishte kur thoshte që ne jemi gati të angazhojmë në çdo moment traktatin 5, qoftë një njoftim të shkurtër apo pa njoftim fare, po në kohën kur, për shumë, të vëndet që shtrien e Indo-Pajsor, kanë marrëdhënie të mbrojtjes me shtetet e bashkura, përfshirë shtetet e bashkura, indirekt janë të përfshirë të gjithë vëndet e NATO-s. Po, tashme do përfshirët NATO-s, sepse ata jo me kotë uftuan, një rëndësi të veçantë që ju kushtua në këtë summit ishte mbrojtja kolektive dhe elementet e mbrojtjes kolektive e u theksua në mënyrë të veçantë fuqizimi këtyre elementeve, cilët ishin mbrojtja bërthamore, pra trajtohet si faktori parë, dhe më thënë, për ndalimi dhe mbrojtja bërthamore. E para, e dyta, edhe përdorimi apo forcimi me armët konvencionale, e treta, sigurin kibernetike, pra dhe armët e tjera të dëmtimit mas, pra alianca e ka ndjerë që duhet të investoj shumë këtë fushë. Dhe më pastaj në një pikë të veçantë në deklaratë trajtohet nevoja e bashkëpunimit dhe fuqizimit të industrisë së mbrojtjes. Pra
duket sikur në një farë mënyrë motorët janë ndezur, pavarësisht se nuk ka diçka të deklaruar, mm-hmm. por NATO ndjen që ka deficiencat të mëdha në aspektin e bazës teknike të duke filluar që nga gjëja më thjesht nga prellat. Prellat po filloi lufta marrën shpejt. Absolutisht. Kështu që në minutat e veçantë u murën me Ukrainën. Ukraina, cënimi i sigurisë e Ukrainës është quajtur si kërcënim për në zonën euroatlantike. Pra dhe se cili shtet dhe gjithë bashku është interesante një strukturë e re e krijuar aty një qendër, qendër analizës dhe ndihmës mm-hmm. dhe trajnimeve NATO-Ukrainë. Pra tashmë aty do të caktohet pak edhe ndikimin e ose domethënë mundësia që nesër ndryshimin e SBA mund të ndikojnë. Pra në këtë rast bile një term që është përdorur shumë çuditshëm, nuk është përdorur ndonjëherë, që është aneksi i kësaj deklarate, një betim, pra betimi i shtetit avantare për ta ndihmuar në mënyrë të vazhdueshme Ukrainën. Dhe shprehimisht kështu përdor termin, betimi i shtetit avantare për ta ndihmuar vazhdimisht Ukrainën. Pra ky samiti mori masat edhe për domethënë duke fuqizuar NATO, duke ulur rolin e shteteve, në një farë mënyre doli NATO gati si vjelyn e parë sepse edhe ndryshimet në Europë, zgjedhjet parlamenti etj. Ja, Ungarinë, për shembull, Ungaria nuk dëshiron që NATO të jetë blok kundër Kinës. Ishte deklarata e parë e ministrit të jashtëm të Hungarisë. Viktor Orban vazhdon atë turin e tij, gjatë ditës së djeshme, të paktën sipas Reutersit, mund t'i takuar edhe me Donald Trump. Ai është po pak shikoj ai ka në mënyrë të vazhdueshme është kritikuar për shkelin e drejtave të opozitës në vendin e tij. Fat ai ka arritur të marr votat dhe tashmë ai është më shumë një që është lider botëror. Po normalisht nuk mund të ta jetë i herë në radhë parë në tërë këtë tur që po bën diplomatik ka rëndësi në fushën sepse në fund fare të dëgjosh mendimet e aktorëve të tjerë nuk është gjë e keqe edhe për të ndikuar për paqen, por ky flet si kryeminist i Hungarisë, nuk ka autorizimin ky dhe nuk ka dhe ky ka fol në këtë kuadër duke qenë se edhe strukturat BE-s akoma nuk janë këto të reja nuk janë konstituar plotësisht, domethënë. Pra unë gjykoj që ka qenë një samit i jashtëzakonshëm, mm-hmm. një samit që tregoi që NATO dhe ne kemi fatin që jemi anëtarë të kësaj organizatës. Aty që u deklaruar në samit që 2/3 e anëtarëve të kësaj organizate i plotësojnë atë për të kthyer përgjigje të Trumpit, para praktikisht që ta di që 2/3 e plotësojnë, gjithsesi edhe ato fjalë që tha Trumpi kanë luajtur ndikim këto 5 vite tek këna, sepse i bën sepse po normalisht ai don sa i gjikon si biznesmen politik, por për këto ai kishte drejt, domethënë, po jo duke e thën mënyra se si e tha ai që ne edhe kjo që arsyeja që NATO e deklaroi që në çdo moment mund të, nëse cënohet një antar i NATO-s, mund të vihet në lëvizje Neni 5. Pra diku i referohen Neni 5 për mbrojtjen e çdo antari që cënohet. Mirë, për te asaj çfarë ndodhi brenda samitit, duket se shumë të rëndësishme kanë qenë edhe zhvillimet në marrëdhëniet dypalçe. Biden Scholz, tashmë Shtetet e Bashkuara do të vendosin armë speciale pa, edhe në Gjermani. Pa, kjo është, unë këte e quje në kuadrin të fuqizimit të NATO, sepse ishte koha kur ishte, në faktikisht, presidenti Trump kur ishte, kërkoi shkurtimin e prezencës amerikane në Gjermani. Dhe ai e filloi, por në momentin që erdhi presidenti Biden, e ndërpreu procesin e shkurtimit të prezencës së forcave amerikane në Hungari. Pavarësisht bazave bërthamore që janë në Gjermani. Tashmë kjo marrëveshje dypalçe është edhe në shërbim të NATO-s, aty do të vendosen raketa me rreze të gjatë veprimi, pra siç janë raketat Tomahawk dhe gjithë dhe do të kushtohet një rëndësi shumë të madhe, siç u tha edhe aty, në mbrojtjes së aleancës dhe për këtë ka rëndësi fuqizimi i mbrojtjes bërthamore, bërthamore, raketore, kibernetike dhe konvencionale. Pra në të katër fushat duhet NATO apo ky samit vendosi fuqizimin e NATO-s në katër fusha, në fushën bërthamore, që do të thotë programe bërthamore etj etj për të përgjigjur sidomos Kinës, jo vetëm Rusisë, por edhe Kinës
që po prodhon raketa me shumë koka domethënë me shumë mbushje bërthamore etj etj. Sa koka armë bërthamore NATO do të fuqi bërthamore. Për mbrojtjen konvencionale, thashë predhat mbarojnë shpejt, siç po i mbaron Rusisë, i mbaron Rusisë predhat, Ukrainës edhe atyre. Ju them edhe Ukrainës që po e furnizon gjithë. Tjetër mbrojtja raketore, pra ajo kupola për mbrojtjen raketore, por edhe mbrojtjen kibernetike. Pra janë këto katër elementë që NATO do investohet shumë. Dhe bile është lënë që deri në samitin tjetër që do marrë në Hagë, po në qershor të vitit, të mënohet edhe një cili do jetë përfundimisht pozicioni strategjik, raporti strategjik i NATO-s në raport me Rusinë. Pra duke të përpunohen si koncepte të gjitha për të përcaktuar, sepse aty u tha që ne, pavarësisht kërcënimeve të Rusisë, ne nuk e quajm armik Rusinë, nuk i heqim urat e komunikimit me Rusinë. Po, lëndë ca kohë për të reflektuar Rusisë. Po, me siguri duke pritur që të japim pasoja edhe sankcionet. Gjithashtu, ka jo pjesa për Ukrainën, duhet ta theksoj, u përmen edhe fillimin, me fakt kanë arritur avionet e parë F-16 atje, dhe ky betimi ishte shumë interesant, dhe mendojnë që fuqizimi i Ukrainës është quajtur fuqizim i NATO-s. Nuk u dha një datë, pavarësisht se Ukraina u trajtu gati aty si pjesëmarrës, pa, nuk u la një datë, se normalisht është një shtet luftë, nuk u la një datë kur do marrë një ftesë, por u la që çdo shtet antar dhe e gjithë NATO e bashkë do ta mbështesin vazhdimisht dhe një Ukrainë e pavarur, e qliruar dhe do të jetë një mbështetje fuqishme dhe në të ardhmen një antar i rëndësishëm dhe kontribues në zonën euroatlantike.